Presidenti Biden çeli një aktivitet për mbledhje fondësh ku përqendrua tek historia e deklaratave provokative të ish-presidentit Trump, duke i cilësuar, siç tha ai, ata që morën pjesë në trazirat e 6 janarit si pengje apo ushtarët e rënë në luftra si humbës. Zoti Biden ju referua gjithashtu komenteve të zotit Trump, pi dëshirën për të qenë diktator në ditën e partë të qeverisjes apo zotimin bërë përpara mbështetësve të tij se do të marr hak për ta. Now imagine the nightmare if Donald Trump's reelected. Imagjinoni sikur Donald Trumpi të zgjidhej. Ky është ai që kur ndodhi në Francë dhe i kërkuan të shkojë në varrezat amerikane në Francë nga lufta e dytë botërore, aty ku janë të varrosur amerikanë, a e dini çfarë tha? Tha se ata që ishin të varrosur në atë varrezë ishin dështak dhe humbës. Kështu i mendon ai gjërat, quan djalin tim, djemt dhe vajzat tuaja që dhanë jetën për vendin dështak dhe humbësa, tha presidenti Biden gjatë një tubimi më pas në Las Vegas. Presidenti Biden u tha votuesve se rikthimi i Donald Trumpit në shtëpinë e bardhë do të ishte një makth për vendin. You all are the reason why I'm president of the United States of America. Ju jeni e gjithë arsyeja pse un jam presidenti i Shteteve të Bashkuara. Ju jeni arsyeja pse Donald Trumpi është ish president dhe ju jeni arsyeja pse Donald Trumpi do të humbas sërish, tha presidenti Biden. Ai foli edhe për investimet që administrata e tij ka bërë në Nevada për fshirje një linje hekurudhore me vlerë 3 miliard dollar për trena të shpejtësisë së lartë që do të udhëtojnë mes Las Vegasit dhe Los Angelesit. Things are changing, folks. We have to get with the rest of the world. Gjërat po ndryshojnë. Ne jemi më të mirët, ne jemi vendi më inovator në botë. Ashtu siç veproi Franklin Roosevelt me miratimin e ligjit për elektrifikimin rural në vitet 30, duke dërguar energjinë në çdo shtëpi dhe ferm, pasi ishte domosdoshme, ne po sjellim internetin me shpejtësi të lartë kudo në Amerikë. Interneti sot është thelbësor për të bërë biznes, ashtu siç ishte atëherë energjia, tha ai. Internet today is just as essential doing business as electricity was then. Presidenti Biden nuk përmendi çështjen e forcimit të kufirit apo të ndihmës për Ukrainën, ndërkohë që u njoftuan detajet e një projekt ligji me buxhet prej 118 miliard dollarësh, ku kombinohen të dyja çështjet.